Dashur Alit vërë maskë. Vërë maskë. Zonja e Darit lutem, maskë. Maskë. Por deputetja Hajdari nuk e vendos maskën as pas këshillës së kryeministrit. Gjë që zonja Hajdari s'po e bën akoma, ndoshta për mungesë maske, por me këtë rast duhet kuvendit marrë masa që të vërin dispozicion maska deputetëve të cilët mund të jenë mungesë logjistike. E po me busqeshje përfundon biseda Rama Hajdari për maskën mbrojtëse në fytyrë. Jo, unë e kam, po tash kur flitet nuk ka nevojë se jemi në distancë. Faleminderit gjithsesi. Një flamur i bardhë paqe mes nesh. Cilin e mirpres me shumë kënaqësi. Vendosja e maskës është detyrim edhe për deputetët në parlament, të cilët në këtë seancë nuk e kanë marrë të gjithë seriozisht. Vërtet e pa kuptimt se pse duhet të vazhdojmë të bëjmë mbledhje online kur gjithë deputetët po dalin edhe tash ke grumu i grumin në kafe. Edhe mosvall virusi është ngjitës vetëm në mbledhjet tona dhe kur s'kemi mbledhje dhe rrim gjithë bashkë nuk është ngjitës. E kundërshton krye parlamentari që e vendos maskën pas fillimit të seancës. Unë nuk mund të shkel aktet normative që janë vendosur dhe as protokollet që vendosin ekspertët dhe të rrezikoj jetën e deputetëve para dhe e dyta nëpërmjet këtij shembulli të këtij deputetëve të përcjell te publiku që ne ligjvënësit shqiptar ligjet i bëjmë për zgjedhësit tan, por nuk i bëjmë për vete. Ja përsërit edhe nën kryetaria e kuvendit pasi ngjitet në karrigen e krye parlamentarit. Në këtë rast dënoheni ju si deputet, por dënohet dhe institucioni. Dhe institucioni nuk do paguaj 7 milion lekë të reja për kapriçot e njërit ose tjetrit prej nesh. Megjithatë në sallë shihen deputet që nuk e mbajnë, ndërsa disa prej tyre që e respektojnë aktin normativ të qeverisë janë shndruar në zhurmues. Ruani qetësinë, mbani qetësi. Mbajtja e maskave dhe biseda që ju bëni nuk e kuptoni që zëri ngrihet shumë. Ndërsa deputeti Halit Valteri shkon më tej, duke propozuar testimin e mas. Të bëjmë ndaç ligj, ndaç VKM, ndaç çfarë ti vëmë emrin, të bëjmë sa më shumë testime. Në qoftë se sot bëjmë 300 testime, ta marrë tender kush do, asnjë s'do merret me tender, të bëjnë 1000, të bëjnë 2000 ditë. Në çdo qendër shëndetësore të Republikës së Kipris të ketë tampone dhe njerëzit shkojnë të bëjnë. Sipas vendimit të fundit të qeverisë, maska duhet të vendoset në ambiente të mbyllura. Nuk duhet mbajtur në dorë si ministri Pandeli Majko, por duhet të mbulojë edhe hundën, siç e ka vendosur ministri Sander Leshaj. Modelet e maskave në këtë seancë janë pothuajse të gjitha njësoj. Kryesisht ministrat i kanë me logon e institucioneve, ndërsa disa deputet i kanë zgjedhur edhe me ngjyra. Mbetet për të parë nëse deputetët do të jenë shembull i zbatimit të ligjit brenda dhe jashtë parlamentit. Që prek diasporën shqiptare.